Dy masiv shkëmbor që rrezikonin jetën e banorëve të bashkisë Vaudejës janë shëmbur me shpërthim të telekomanduar nga reparti ushtrisë në Vaudejës pas hartimit të planit të ndërhyrjes nga shtabi emergjencave civile. I pranishëm në këtë ndërhyrje përveç drejtuesve të repartit ushtarak, ka qenë edhe kryetari i bashkisë Vaudejës Zefhila, i cili ka falendëruar stafin e ushtrisë për angazhimin dhe ndërhyrjen në kohë, e cila zgjidh një problem shqetësues për komunitetin. Pra bashkia e Vaudejës në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes me batalionin e Gjenjës ka hartuar një marrëveshje nisur nga shqetësimet e vazhdueshme të banorëve të njësive administrative të Vignelës dhe të bashkisë së Vaudejës. Shtabi i emergjencave në bashkinë e Vaudejës, pasi ka bërë verifikimin në vend të problematikave të mëdha, kryesisht në njësinë administrative Vignel në fshatin Mnel, ku një grumbu shkëmbinjësh rrezikonte me të vërtet jetën e banorëve dhe kryesisht të fëmijëve që shkonin në shkollë dhe të mjeteve që kalonin. Unë gjej rastin këtu për të falendëruar sinqerisht forcat e ushtrisë të batalionit të Gjenjës për një punë të shkëlqyer që kanë bërë gjatë këtyre ditëve në bashkinë e Vaudejës. Pra në njësinë administrative të Vignelës në fshatin Mnel dhe sot që ne jemi në fshatin Spathar të bashkisë së Vaudejës sapo u realizu shpërthimi i kontrolluar i një grumbull të shkëmbinjive që tashmë banorët janë të qetë sepse ky grumbull shkëmbinjësh tashmë nuk rrezikon ma jetën as të banorëve, po as të banesave të tyre. Ndërhyrjet janë kryer në zonën e Vignelës dhe në afërsi të qytetit të Vaudejësit. Janë dy segmente rrugore të cilat tashmë janë të sigurta për banorët, ndërkohë që në këto zona çdo ditë rrezikoheshin edhe fëmijët e shkollave nënvjeçare.